kalosur në kuvendin e Kosovës. A e ka pranuar bërjen asociacionit ose jo? Shala me ty e nisim. Po ka një mëri shembojsh tipik negativ që ka ndonë diplomacin botërore nga ku edhe duke përshirë edhe fëqit të mdha nuk kanë arritur ta garantoj një cime në asoj marveshje. Po konkretisht, në... e ka pranuar ose se ka pranuar? Vali? E ka pranuar ose se ka pranuar, zoti Kurti? Jo, se ka pranuar. Po ai vetë zoti ambasador tha se e ka pranuar. Po tash. Tani, kujt i beson? Po ai që se ka pranuar. Po dhe Kurti ka thënë se ka asociacion. Po po, ka asociacion nëse në shuhet marveshje. Po si se ka pranuar? A mund ta tregoj zoti ambasadori amerikan me gjithë respektin a ka... One... që pja dhot drejten zotit ambasador le të mon sekret, për disi le të bind që kryeministin Kurti ose presidentin Osmani le të bind. A mundet mi a dërgu njoje të 5 veneve, njësh sekrete, mës t'i bën publike, për hir të procesit dialogus, mës t'i bën publike, vetëm le t'ja dërgën njojet. Ku e di që si dërgojnë? Po, vetëm le t'i dërgojnë edhe për mu s'ko ku farë problemim. Ku e din që nuk ka është problem për nuk më duket ashtu. Nuk më duket. Po, e ke parashikim këtë? Soj një anë, po jo, nuk e kam unë parashikim, se unë jam të studiu që të farë fushë, ku shtrëmë, kam argumente. Nuk është studim. Jo, jo, po unë kam argumente se si ecin gjërat në marrëdhënien ndërkombëtare, unë mund ta argumentoj. Zoti Shala, sui generis. Si mund ta bindesh ti që Spanjën që ajo duhet ta njohë Kosovën? Si e bindesh? Qysh e binte, hajt, qysh, kush e binte Spanjën? Ndoshta e binte Amerika. Ndoshta. Po, prandaj po them. Po kjo, ndoshta, ku jeni sigurt, ku jeni sigurt? Që të ndoshta, a mund ta eliminojmë? Po tani ne nëse nuk e kemi gjë me raportin e progresit. Zez, ne me ndoshta do të flas. Çka ndodhi gjë me raportin e progresit? Për të gjitha vendet, duke përfshirë edhe Gjeorgjinë. Pse Kosova Superman aty që duhet mi adhon statusin e kandidatit? Pse Superman? Pse si ka plotsu asnjë nga kriteret e nevojshme? Jo, s'është vërtet. Nëse aty ka rrethana dhe politike, zoti Shala, Bashkimi Evropian në vazhdimsi, në gjithë zhvillimin, në themelim, fillimisht e ka planin politik të bërjes paqes ndërmjet dy superfuqive evropiane, pas luftës dytë botërore, më pastaj në rrafshin politik ka shkuar edhe në planin e zgjerimit me Turqi, me Greqi, edhe me shumë shtetet të cilat me një farë formë në periudat ndryshme kohore nuk ishin arritur të i plotësojnë asë një kriter, por kishin levizur më tutje më përpara. Po pse Amerikanë nuk e letësojnë këtë farë punë edhe për mu si njëri që po dyshën? Pse s'po më dhojnë mu informata ose zoti Kurti ose kujtë dobre le t'i dhojnë informata, le t'i thojnë që o zotë ni, na 5 njojës që ku t'i kena... Siguru, ti deri në fund vitit kemi marrë statusin e kandidatit. Qërë që shoshtë rruga jote që kemi hi NATO? Le t'ja tregojnë. Edhe le t'i thojnë mas nejna, qa pëtë vinë në shkrimi? Ti kena siguru, në akret. To, qa pëtë vinë në shkrimi? A munën, mja boqit sanë. Edhe me thjercu këtë farë pune. A bënë që shtu kushtërën, bre? Po, nëse... A nashtë a dhe zbënë. Nashtë a zbënë. Sepse është të pa mundët. Po ju një sigur që nuk ka asë komunikim, nuk ka asë... Mesh nuk po një informatat që përna sigurojnë neve në këtë gjë, atëherë unë e kam dyshime. Nuk shatë nuk janë publike informatat. E vetë një gjë shka mundët... Ajo që farë është publike, thotë ambasadori Amerikan, diplomati, thekson që është një debat që është duke dalë komplet jashtë kornizave dhe është spekulim... Shumë mirë. Ambasadori Amerikan nuk është regulatori qka debatohet e qka nuk debatohet në Kosovë. Jo, ne imen demokraci, po ne po vrasim për një përqendrim tipë. Prandaj, ne mujna me debatu për gjithë qka, sepse ashtu në ka ënda.